ușiță, Angel, nu te arăi. Nuk e gjë më të bukur se një piknik me kafshë të buta miqësore. Oh, perëndir, Rarity, si është puna? Më mirë të më pyese se si nuk është puna. Oh, të shtua, a du të hash pak sallat jeshile dhe bisedojmë? Unë me të vërtet do të doja shumë e dashur, por unë nuk kam kohë. Parada mbretërore e modës në Kanderlot po thuaj se erdhi. Edhe pjesa kryesore e koleksionit tim nuk ka dalë si duhet fare. Oh, kjo më duket serioze mua. Ti thua serioze, e gjithë koleksioni është modeluar si pas asaj. A do pak ndim në thurje? Kam filluar të bëj mështjellë se çajnikësh. Është një elefant. Po, por shiko, mua nuk më duhet rroba. Ka për të ardhur edhe rroba qepsi. Dhe veç kësaj do të marr tre ndihmëset e mia në Manhattan. Që të treja the? Pra ti po më thua se do ta mbyllësh dyqanin Rarity për ju? Më dole pikërisht në temë, dashur. Tani është sezoni më i ngarkuar në Manhattan, edhe unë nuk mund ta mbyll dot dyqanin tim, dashur. Prandaj, unë po shpresoja nëse do të shkoje ti atje. Po patjetër, dua të të ndihmoj, por habitem që mos zgjodhe mua. E po, pyeta edhe disa të tjera dhe s'mundeshin. Më fal, kam një shfaqje me fantastikën. Por është sezoni piteve dhe porosit janë bërë pirë këtu. Më falë, por duhet të mbaroj një kurikulum. Jo. Jo. Kalendari im është plot, por e di që dritherima është e lirë. Ma djetë i s'ke pyetur e nda zgurin. Nuk ka më rëndësi se këtë tjetër pyeta une. Rëndësi ka që ti pranove të më ndihmosh. Tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness. It's an easy feat. And magic makes it all complete. You have mine. Didn't know you're all my very best friends. Më duket se kisha harruar sa i madh ishte ky dyqan. Si mund t'i gjesh ti gjërat këtu? Dashur, është shumë e lehtë që t'i gjesh. Dyqani është ndarë në shumë sektorë. Shiko, chic, klasik, modern, të sofistikuar, trendy, tradicional, edhe demode. Dhe sigurisht çdo sektor është ndarë sipas stilit, ngjyrës dhe çmimit. Sistemi klasik, zinxhir. Pastaj thjesht disa butona tringëllues. Pak rregullim dhe palosje. Por sigurisht, kjo është pjesa më e thjeshtë. Ha? Vërtet e ke? Sikur se e di edhe ti, fokusi i vërtet i rasti për ju është vetëm klienti. A do ta provosh? Në rregull. Përshëndetje. Mirë se vini tek Rarity për ju. Me çfarë mund t'ju ndihmoj? Unë dua diçka klasike, por moderne, diçka dramatike, por edhe paksa elegante. A nuk janë të gjitha këto të kundërta? Po, edhe pastaj? Por, si mund të... Më falni, po më pyesni mua, se si të bëni ju punën tuaj? Jo, por unë thjesht po... Nëse unë mundem, mendoj për një të zez fine minimaliste, por me një përdedhje. Ndo shta me bustë të këthyër. Oh, më duke se më lecove mëndjen, mos i gjë një telepatiste mode? Qepjet po thonë, po! Wow, ti e bën punën të duket e leht. O, dashur, të lutem lëri këto. Ti tashmë ke mundur me mira her druajtjen tënde. Por mos i lejo disa pombe të modës që ta pengojnë të gjithë këta arritje. O, do përpiqem. Ti duhet të prekësh fuqinë e brendshme edhe ta bësh atë të shkëlqej së jashtmi. Po si? Me afrimitetet e përditshme, me meditimet, qëndrimi kurajoz funksionon sa herë që ndihem e friksuarun. Provoj e këtë. Luftëtare me vetëpesim. Medaliste art. Drejtuese shfaqesh. Ose, mos e provo. Ne duhet të ikim tani nëse duam të kapim trenin për në Kanderlot.
Operën dhe shikoj bakorën. Po, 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 ikim, ikim, unë po vi pas jush. Nuk do të qëndrosh këtu, tek dhoma jote punës? Dhe gjoj dashur, nuk mundem. Parada e modës është nesër në Kanterlot, edhe unë do të rrisë gjuar gjithë në atën, dhe do më ndihmojnë ndihmëset e mija. E po, jo të gjitha ndihmëset e mija. Zizo, shiltje but, Zizo vogël! Që kur ti më binde, ti lejoja ato që ti jetoni në dyqanin tim, këto kafsh të mira më kanë ndihmuar vërtet shumë! Dhe jam e sigur që ata do të më ndihmojnë edhe mua që unë të shkëlqej! O, do të rria të ndihmoja më shumë, por... Po së kur të provojmë një veshje tjetër! Mendoja këto si kostumin tënd në rolin e drejtuese së dyqanit. A e di se çfarë thon? Robat e bëjnë fonin. Po kush e thot atë? E po atë e them unë. Në rregull, pra, jam e sigurt se ti dhe shoqjet e tua do të kaloni shumë mirë. Tada! Oh, shpresoj të ketë drejt. Së është aqe vështirë sa duket. Mirëse vini tek rariti për ju. Me çfar mund t'ju ndihmoj? Sa është numri qepjeve në këtë këmish? Se mua nuk më përshtatet asgjë me më pak se 1000. Numri i qepjeve? E po nuk jam e sigurt. Pa të shojmë. 1, 2, 3, 4. Më falni vetëm për pak sekonda. Unë kam frikë se nuk di shumë nga moda për t'i kënaqur klientët. O tani çfarë do të bëj unë? Oh, nuk kam dashur kur të aktroj më parë, por besoj se kjo gjë do t'ja vlej. E vështirë, por jo e paarritshme. Veshje e pranueshme për biznes. Oh, a ju duka tani si një drejtuese dyqani? Më falni për pritjen, dyqani ka disa probleme personali sot. Mirë, në regull, për ti nuk më dhe ende përgjigje për këtë numërin e qepjeve. Këtu te kërari ti për ju, madhrat ona janë kundër përpjekjeve tipike për ta vënë në dukje cilësin, por ti jeni sigur se do t'i fuzilin kujdo që do t'a shoh. Me këtë rast, po marë tre. Pacim, pacim. Zizo vogël, nuk më besohet që funksionoj. Pra më duket se robat vërtet e bëjnë ponin apo jo? Nuk e di për ty, por unë kam planifikuar një ditë të plot blerjesh. Edhe nëse një shitë se poni nuk e arrin standartet e mia, ja, unë duhet t'i bëj të qarta për kënajsit e mia. Oh, ti e me të vërtet e pa parë. Me apo pa shfaqen kanë të lot, us mund t'a lëdo drithërimën t'ja dhele vetme me këta manhatanistët. Oh! Rari ti! Uj, dashur, kam frikë se nuk ndaloj dot. Kam një urgjens të madhe të dyqani im. Oh, e po, si do që tjetë, unë jam shumë i sigur se poni që e latë për të zëvëndësuar, mund t'ja dalë. Êshtë aqë hynore. Oh, sa mirë. E po, unë e ndija që drithërima kishte prirje për këtë punë. E po, kam e ndeko për të kapur trenin e Kanterlotit. Është diçka unike me standardin e vjetër. Ne e quajmë prerje e rarit me një buzë me tre të prera dhe një copë me model thurie si një pure çefka. Mos doj të thoje çevron? Nëse do doja të thoja çevron, atëherë do të kisha thënë ato. Sigurisht që po. Është kaq unike, shumë në mod. Duket se është fiks për mua. Faleminderit të gjithve. Mendoj se duhet ta çoj edhe më larg këtë detyrë, si thoni. Nëse vërtet doni të ndihmoni, do ishte mirë që të shërbenit pak çaj. Oh, nëse se keni problem. Mua më pëlqejnë aksesorët e theksuar dhe që shkëlqejnë, dhe nuk po shoh asgjë të theksuar apo me shkëlqim në to. Kam frikë se të theksuarat me shkëlqim nuk shkojnë me modelin tuaj. Ndoshta me... pak maj? Me maj? Po,
Mua më duhet me maj. Jo, çdo poni mund të vërë në dukje një objekt kaq original, por ju i afroheni shumë, do thoja. Unë dua një pelerin të kuqe ekstravagante dhe një fund magjepsës, ti edhe për përdit, por pse jo dhe artistik që të bia më shumë në sy. Po, është kujdesur me elegancë, Prêt-à-porter është shumë në brëngji këtë sezon. Nuk kuptova asgjë nga këto, por unë, si të ta them, nuk dua t'ja di fare. Një moment të lutem. Oh, më duket se duhet një karakter i ri. Në rregull, unë kam këtë tjetrën me një pamje të egër. Është një komplet i gjallë me këto detajet e vogla që shkëlqejnë dhe bëjnë të gjithë grupin të thonë, oh, kjo poni duket si një yll i vërtet. Kjo është fiks ajo që kisha nevojë. Ky dyqan është një shkret të tjerë boshe pa asgjë. A keni ndonjë gjë të zezë? A mund që të prisni për pak? Vi me njerë. Nuk është se kotësia e blerjeve do të përmirësohet me lëkurën e zezë dhe me mbërthecat metalike. Por ato ndihmojnë. Ajo gjaket më plotëson mua. Ky çaj është i vakët, as nuk e pi dot. Ky çaj duhet jetë gjithmonë në temperaturën e duhur. Kujdes që të mos ndodh më kurrë kjo. Wow, ajo ngjyra është pak si shumë e ndezur për ty, zemër. Zymtësia e kësaj veshjeje është reflektim i shpirtit tënd. Këto palat këtu nuk janë gjë tjetër veç se një frymëzim magjik i ponit. A je sigur se meriton këtë? Nuk e di që është më keq, që derë dhe tajnë, apo që është ende i ftoht. Ose regulojën i këtë, ose këtë. Gjen, do të ndihë mësa të mirë në këtë kohë? Mirë, mirë, që të thoni të gjithë, po bëjmë o të mirën! Pra, Rarity është e zënë me një parat të rëndësishme mode dhe drithërima po menaxhon dyqanin e saj. Por që ta bëj këtë, ajo po bën disa role shitësesh që sillen keqë. Nga i more vesh të gjitha këto, Spike? Nuk më quajnë kod, dragoj i kampion për zbulime. Nuk e imaginoj do drithërimën të sillej keq me miqtë e saj. Kjo më duket serioze. Spike, thuaj të gjithve se është koha të shkojmë te koleksioni. Nuk e mendoja se do të ishte e mundur të bëje diçka pa shije në diçka që u shkon plakave. Por, ja te ke ke. Është si një ulërim në kotësi, zbrazëti dhe pa kuptue shmëri. Seriozisht, zemër, që do të të kisha ndihmuar, por sikur nuk më ka qefi, më kupton? Ju kishit të drejtë, qenë ka akoma më keq. Ajo po sillet mërshëm e çdo poni. A je e sigur se ajo është drithërima? Do shte vërtet janë tret, por në vërtet të shpejt që duken vërtet, vërtet si ajo. Në regull, le ta zbulojmë. Ej, drithërima, pa administron gjo dyqanin apo po jep një shfaqje personale ti? Nëse nuk e ke problem, mund t'i përmirësoj shijet e klientëve njëa nga njëa. Duhet të presësh radhën. Sinqerisht, këta pun të vegjël fshati vinë në qytetin e madh dhe kujtoj se mund të sillen si t'u doj qefi. Çfarë? Ti je vetë një poni e vogël fshati dhe shtëpia jote nuk është as në fshat madje. Dëgjo, drithërima, ne erdhëm këtu sepse ishim shumë të shqetësuara për ty. Le të dalim nga kjo atmosferë pozitiviteti përpara se të na konsumoj. Megjithëse kjo loja e drithërimës është zbavitëse, përsëri Zizo i vogël dhe Jastoku janë shumë të shqetësuar. Po, ata erdhën deri në Ponyville për të na marrë ne. Ata do të bënin mirë sikur të qëndronin. Dyqani tani është një zonë ku nuk lejohen mbrejtësit fare. Ajo i quajti mbrejtës ata.
Drithërima, e kuptoj se të shtyn diçka që sillesh kështu me këtë klient, por duhet të ketë një mënyrë më të mirë. Zoti Math, ti ke shumë të drejtë. Të lutem, dilni që këtej që ta diskutojmë shqetësimin tuaj. E dija që do të vije në vete. Po si jo? Oh, pjesa kryesore koleksionit tim, përsëri nuk duket mirë. Oh, o e dashura ime, kam frikë se nuk kemi më kohë tani. Ne jemi në dorën tënde. Jepi, dil me njerë dhe sfilo. Kujdes, qëndro drejt. Unë nuk po e kuptoj. Kur ika nga Drithërima, ajo kishte gjithçka në fundër. Gjërat mund të jenë dukur mirë kur ke ikur, por sigurisht ato nuk janë mirë tani. Ajo po sillet më keq se çdo boni tjetër që kam takuar. Ajo na nxori me shkelma nga dyqani. Ajo i quajti brejtës Sizon, Sizon e vogël dhe jastokun. Po, brejtësat? Po përse nuk ma the këtë gjë në fillim? Ajo ka nevoj për ndihmën tënde. Hej, Ani! Melankolia jote duket shumë e zbrazët për një pamje me një munges kaq të madhe ndjenjësh. Edhe vetë stili yt nuk të përputhet fare. Hiq dorë, mos e shiko më atë, në rregull? Nuk e shoh dot me sy. Nuk e besoj, dashur. Kjo më duket shumë e avancuar për shijet e tua. Unë po iki më mirë. Ju thash se ishte keq puna? Keq? Apo kjo është më keq nga çfarë imagjinoja unë? Rarity? Jam shumë e lumtur që erdhe. Më në fund, një poni që kupton që çepja në këtë dyqan është aq brillante sa që nuk të bëhet tashesësh. Çfarë? Ti je vetmja që kupton se sa truthar janë klientët. Kur i shikoja që iknin, më mbushte me një trishtim të ëmbël. Dhe ti do të gëzohesh kur të dëgjosh se e kam zgjidhur situatën e brejtësve të tu. A do të sot dikush kësaj që të mos e thot më këtë? Mjaft, ma! Drithërima, kam frikë se nuk më le zgjidhje tjetër ti. Puna jote, mbaroj tani. Ashtu? E po më zëvendëso pra, mua. Oh, e po, sa mirë që unë... Gjithmonë kam menduar se ishte shumë e përmbajtër. Ti, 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 edhe ti e pushuar tani! Nejse... Tani unë... E kuptova, zemër, po, duhet them... Në fakt, edhe ti, si ato, e mbyllaj punën tënde këtu tani! Zemër, dakord. E po, më duket se tani jam... Më duket se duhet i kërkoj falje çdo poni. Me të vërtet... Më mori vala që ti kënaqja të gjithë klientët e tu. Cilat klient? Mund t'i kem egzageruar pak cilësit e mia si shitse. Më thalë që ju kam lënduar. Unë thjesht po luaj rolin aty mirë. Por Drithërima, pse mendove se duhet të ndryshoje sjelljen për të punuar në dyqan? E po të sillesha si punët e koleksionit, më dha sigurinë që të mund të ndërveproja me to. E dashur, unë nuk do t'ja besoja kur dyqanin tim një poni të një koleksioni tjetër. Prandaj desha një shoqe që ta bënte këtë. Në fakt, edhe vetë dua më shumë që vetvetja të jem, edhe pse nuk i kam cilësit për të qenë një shitse shumë e mirë. Mua më dukesh se i ke cilësit. Të gjitha cilësit atyre shitseve erdhën nga ti. Po! Unë mendoj se ti i ke cilësit e duhura. Ndoshta më shumë se ç'duhet. Po, pra, ke gjitha të forcë të brendshme që të duhet, por ne na pëlqen më shumë kur ti je Drithërima jo normale, edhe te për e ëmbël. Edhe kjo sapo më dha mua frymëzimin që po kërkoja. Edhe fundit, ja, pjesa që mungonte në koleksionin tim të ri. Luftëtarja e forcës së brendshme. Oh, sa bukur. Oh, sa bukur, Rarity. Më vjen keq që duhet ta lije para kohë paradën mbretërore të modës në Canterlot. Oh, e dashur, krimi i fustanit të përsosur të kënaq më shumë se sa ekspozimi i tij. Çfarë fustani, Rasti. Shpresoj shumë që nuk po mendon që të heqësh dorë nga parada mbretërore e modës për ta bërë prezantimin këtu. Çfarë? Jo,
Unë mendoj... A ke menduar mundësin që parada mbretërore e modës po përpiqet të heqë dorë nga Rarity duke vazhduar në Canterlot dhe duke mos e sjellë të gjithë punën këtu? Ha? E ke menduar? E ke menduar? Unë... jo... Ha! Ashtu si që mendoja unë! Orë të brëndshme! Ha?